Fjetur akoma me mua për të fjetur me ty. Po unë e mora, ty do ta marri natën. Nuk po merr njeri natën. Nuk e shikon ti si jam unë, sa ka, sa herë keni ardhur. Në rregull. Mund ta, është sigurt mund, është diçka e imja, ti s'mund të ma marrësh. Po jo, s'po ta marr. Me forcë, jo, po marr me forcë, po mban me forcë, po. Është diçka që është e imja. Po ti s'ma fal dot mua këtë. Do ta fal mbasi do fle me të. Mbasi të fle me të. Dhe nga qejfi, jo me të thënë. Është Gjithçka është me të dhënë. Dhe fakti që ty s'po të jepet, fakti që ty s'po të jepet fare të respektosh fjalën time kur them të lutem ma jep sepse është diçka që më është dhënë mua, edhe e dua unë tani në këto momente, më bën të kuptoj të tjera nga ato që mund të kisha paramenduar kur ta dhashë. Po pse më zgjove nga gjumi, o Lori? Për të marrë Spidin. Se s'të kam zgjuar ndonjë në gjumi në 3 muaj. Sa shpërblim mendon se do kesh me Nuk më intereson, po është dhe sikur ti ta mbash këtë, nuk të vjen shpërblimi ty sepse zarfi fillonte me Loredana. Edhe fakti që ti po mban tani në këto momente, unë po vazhdoj të fitoj sfidën. E fiton? Është vetëm për mua kjo sfidë, nuk është për ty. Po e di. Edhe pse po vazhdon atëherë? Po ty do ta marrin natën. Nuk ma merr njeri. Do ta marrin. Po dhe sikur, okej, është mio rischio pericolo. Rreziku im, si thotë, dështimi im. Risku im, dështimi im. Ma lër mua, sepse është gjëja imja. Pse po bëhesh kështu?